Shkoj me analistin e dytë përson të Krishnjek. Përshëndetje, Klea, po doko shumë bukur. Faleminderit shumë. Po baje gore. Faleminderit, s'ka problem, komplimentat i pranojmë, edhe ato të mira, edhe ato të këqija. Respekt. Faleminderit. Na jemi edhe analista. Ke shumë forre mirë që kesh e bune. S'ma qite gazin hiq. Ma vonë të kam, ka hubi fija. Klea, më ka dokë një lojtare e fort. Ka pas debatës, tash për dalë këndrështi me fjallët e Angelos. Debate ka pas, me Fatmirin ka pas debate me Miren. Ka pas me tonë debate, amos... Dyqysh, Klea, me Miren dhe... S'pa të nëzeka motorin duke. Në skena se më ke pëlqime... S'pa nëzeke motorin mirë. S'pa nëzeke motorin mirë. Veç më zgut të përfundoj, atëherë vazhdan tik. Po e shof që edhe në komentin tënd, je me zërë për nëzirë fjallën, nëzire, diçka që ke për të ashtë për nëzire. Po du me nëzirë pak ma butë dhe më smetë vratë ty shumë. Jo, se kam problemu, no! Për këto punë se kam problem fare. Që që mund të anëzitosh atë pyetjen. Me mire, nuk më ka pëlqyer një gjestë që e ki bo, që u kape me të aty, që kjo është për mu, edhe kisha dashtë me ditë edhe une se kush do këtë ty që aty maj forti. Maj forti? Po. Për mua s'ka asit fort aty, për mua. Po, pyetja është ndryshe, kush do këtë ty? Nuk të pyetja ka me anësi kush është maj forti, as s'ka anësi. Po, për mua, kush se ti pyetja kush të duket maj forti, për po. Mua nuk duket asnjë. Për mua bëjnë debate të dhe më thonë, pavlera. Dhe më thonë, asnjë. Bëjnë debate të pavlera. Nuk ka një debat të mirë fjellët. Aty krijoj debati pse ma more lugën, pse ta mora lugën. Pse u lave ti para meje, pse s'u lava unë para teje. Pse i fleti atit ose asajt, e pse s'm flet mu. Dhe më thonë, janë debate që nuk kanë frute nga debati. Ti s'ke pa konkurent pa të fort që ke pas aty. Ti dhe më thonë një konë ma e forta. Pse jo të gjithë të fort, vetëm ti kërkon aty është pas ka pas ma të fort që ti. Të gjithë janë të fort, unë jam e fort as ata. Pse e thu këta? Që je logikën ti? Logika jam e pse të thu? Se janë analist, pra. Pse? Logika jam e se ti e jashtë ata jërë mrena. Dhe me thonë ti jashtë që je ma e fort, ata që jërë mrena jërë mrena. Atere, edhe njerë, në prajme kanë thënë që kush nominorit është me i forte. Pse do thua ti? Se ka frikën se po pengon në lojën e vetë. Po pengon diçka. Dhe ai që pengon në lojën e dikujt që e mendon veten të fortë, po s'ke qenë veshti e nominumja, aty kanë qenë nominum të po tashti, 4. Tashti sa do pak në shtatë kam po lejtore si të fort, edhe aty prek aj që e ndin vetën ma të sigur që shkon në finale, se kush është, merë finale nuk dhije të kush është sigur për finale? Si për shamull Fatmiri. Kush ha? Fatmiri, Klevisi, që kanë me e zdejnë finale, kështu që shim ka e shë une. Se une na e shonë, gjithë jem të e po. Mund të jetë edhe një rotacion tjetër, që s'mund jetë asnjë. Mund të jetë edhe një rotacion tjetër, që s'mund jetë asnjë nga ata të dy. Gjarmë një kanë thonë kafshon ku dham. Edhe Fatmiri ka kafshu aty ku dham, edhe t'ka po, në shtatë ka po. Ku gjithë që t'fjallima e gjarpë një kafshan ku dham, kur se pas të nëmi? E ki në librin në jim prashë. Ku t'kafshan dham më burra, ka në evan që nuk dham ku kafshan në? Ha? Mu është me gjithë. Po që 48? Po, në librin në jim prashë. Kina fështil ki ki rritë. 1982 që e ka shkru. 1982? Po. Në këtë ras po bënë replik me Valonin? Apo me mua? Me ty, me ty, me ty, me ty, me Safirin, a kem drejt me fol me bo mua vetë që ka dojnë na vetë. Po s'pa e kuptoj, për ndaj, nuk e kuptoj. Që është të kuptu? Kjo ke...